i cili ndodhet në stadiumin Fadil Vokri, atje ku para pak kohësh përfundoi ndeshja miqësore mes Kosovës e Lituanisë. Bujar, nëse po dëgjohemi linja për ty. Faleminderit Flaka, faleminderit dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e ATV-s. Jemi pranë stadiumit Fadil Vokri, ka përfunduar ndeshja miqësore ndërmjet Kosovës dhe Lituanisë. Fitore e thellë e Dardanëve, fitore e thellë e djemve tanë, të cilët e mposhtin një kundërshtar si Lituania me rezultat 4-0, realizon 2 gola Arber Zeneli, realizon edhe Vedat Muriqi, shënon Besar Halimi. Pra funksionon i tërë, sulmi aje që fa na mungonte në ndeshet e vitit të kaluar, edhe është një sinjali mirë para ndeshet kualifikuese të botrorit Katari 2022 me ndeshen që do të nis të djelen ndaj Suedis këtu në Fadil Vokri dhe 3 ditë më pas ndaj Spanjës në Sevil. Mirë, po për të folur më tepër rreth asaj se çfarë ngjau në këtë takim, e kam dikur ndihmës trajnerin e kombëtarës, tashmë me një rol të ri, drejtor sportiv i kombëtarës, por që nuk ka ndryshuar asgjë pasi është ende te Kosova. Muharrem Sahiti është pranë meje. Mirëmbrëma Muharrem, urime për fitoren e madhe të Kosovës. Si ishte kjo ndeshje dhe sa kishte rëndësi për Kosovën ky takim? Po, çdo fitore është e rëndësishme, pamarsisht nga kundështari, pamarsisht nga natyra e ndeshjes, nga se edhe pse është lojë miqësore, fakt është lojë zyrtare, nga se ndikon edhe në rang listë, po si do qoftë, fitoria është mirë në këtë moment që ka arë, ndoshta momentin më të mirë të kombëtarës, dhe po shpresojmë që të vazhdojmë. Është një rezultat i thellë, kjo skuadër nuk ka qenë me nënshmu, u po edhe angazhimi i lojtarëve, u po edhe dëshira i lojtarëve, si do qoftë jam shumë i kënaqur me rezultatin. Nëse flasim pak për lojën, atëherë janë shfaqur disa probleme në fazën defanzive, ndoshta edhe aty është shqetësimi jonë më i madh, nga se nëse gabohet kundra një Lituanie, e nuk shënojnë, atëherë kundra një Suedi është ndryshe, këto gabime. Apo Spanjës pastaj. Dhe na shqetëson pak fakti, po si do të qoftë do të punojmë. Tash gjithçka do të fokusohemi kundër Suedis, edhe pse do të kemi probleme sidomos me fazën defanzive. Sot do po që është liru nga kampi për shkak lëndimit, pas vendimit të stafit mjekësor Amir Amani. Dhe kemi probleme me Dreshevicin, do të taj nuk parashitet kundra Suedis për shkak të kartonit kuq që ka pasur në ndeshjen e fundit. Kështu që dy qendrëmbrojtës kryesor nuk i kemi, por do të mundohemi zaventsu këta. Po, ndoshta ajo çfarë u befasuam të gjithë ishte ai rasti çfarë ndodhi me Aro Muriqin, i cili u largua për arsye disiplinore. A mund të na flisni diçka rreth kësaj për ta sqaruar, edhe në anën tjetër edhe portieri i cili zëvendëson me një Rujkani që nuk kishte paraqitje, si ka ndodhur deri te kjo? Kemi mbyll atë storje, do të thotë ka sqaruar edhe selektori në konferencën parandeshës dje. Ka sqaruar edhe Federata e Futbollit me një komunikat, do të thotë ai është largu, por nuk është përjashtu përfundimisht, për shkak thyrjes së rregullave disiplinore brenda kombëtarës që janë. Kështu që ajo temë është mbyll, unë po shoh edhe media që po japin shumë pompozitet, në fakt na duhet me rujt edhe lojtarin. Nuk bën të shkohet në gjona negative, është ai prap do të jetë pjesë e jona, por ne nuk falim gabimet kur ndikojnë në mosëm në prishin atmosferës, por që kur thejnë ato regullat e dinë edhe lojtarë që nuk mund të jetë pjesë e kombëtarës. Regullat mund të jenë thyra për shkak kohës që ka vonesa në drekë, në darkë, në mëngjes ose në stërvitje, prandaj është përjashtu për shkak thyrjes dhe të rregullave disiplinore. Po, edhe një pyetje kështu, e përmendu do të sulmi ka qenë funksional, pa kemi probleme me Suedin në mbrojtje, me sfusha, mbas janë këta lojtarët, në port, a do të kemi ndryshime, a do të jetë kjo ekipi, po thuaj se i njëjtë? Po mbetet shive, tash unë jam si që cekte dhe ju në një pozicion tjetër, por prap jam pjese shtabit, tash i mbetet shtabit teknik me vendosë për formacionin,
Unë nëse më kërkohet këshillun, sigurisht që do t'jem aty. Kështu që i mbetet shtabi teknik me vendos për formacionin. Zërisa i ti falenderojmë shumë. Ishte gratësi, falenderojmë. Urim edhe njëherë, suksese për ndeshjet e radhës tonëtarës. Ishim në lidhje direkte me zotrin Muharrem Sahiti, i cili foli për ndeshjen, për atë se cilat do t'jenë problemet e Kosovës në ndeshjen me Suedin, pra nuk do t'luaj Dreshevish, nuk do t'luaj as Amir Rahmani, që do t'jenë dy mungesa kryesore dhe nuk dihet kush do t'jetë në por do tjetë Ujkani apo dy portierët e tjerë që janë në dispozicion Bekaj dhe Betim Halimi. Ky është ardhja prurjari e kombëtarës në këtë grumbullim. Mirë po, për më tepër sigurisht do të marim informacione gjatë këtyre ditëve dhe do t'i kulmojmë të gjitha këto të dielën në ekipi A, kur do të përcjellim ndeshjen Kosovë-Suedi. Flaka? Faleminderit shumë Bujar për këtë lidhje direkte e urime ekipit të Kosovës. Ne vazhdojmë tutje, ndonse ligji për Agjencinë e Inteligjencës parashet që drejtori të emërohet brenda 20 ditëve punë.